Lirimi i hapësirave publike të zëna në mënyrë të jashtëligjshme në plazhin e Velipojës ka qenë objekt i aksionit të zhvilluar që në orët e para të së dielës i Policisë Bashkiake të Shkodrës. Sipas kreut të kësaj policie, hapësirat e plazheve do të kontrollohen çdo ditë nga një grup i posaçëm i Policisë Bashkiake. Kemi konstatuar që disa subjekte nuk e kanë marrë seriozisht reagimin ton gjatë këtyre ditëve. Siç e shikoni, sot që në orët e para të mëngjesit, ne kemi konstatuar një subjekt i cili ka zaptuar pjesën publike të plazhit. Reagimi është ky. Janë sekuestruar një numër i madh çadrash dhe shezllonesh. Dua ta theksoj se qëllimi jon nuk është ndëshkimi, por do të jemi në mënyrë strikte pa tolerim për çdo subjekt që do të zaptojë këto hapësira. Çdo ditë, 24 orë në ditë, do jemi në kontrollin e këtyre hapësirave. Është caktuar një patrullë policie e cila do jetë vazhdimisht e ngarkuar me këtë detyrë. Pra do të kontrollojë vetëm zaptimin e hapësirave publike. Zënia e hapësirave në plazhin e Velipojës në disa raste janë bërë shkak edhe për ngjarje të rënda me pasojë vdekjen mes pronarëve të hoteleve.